Klumt. Faleminderit shumë. Familjesht tu apo jetoni bashkë në bashkallaka? U bashk. Alo. Po mendoj tash këtë kanagjegjin për një ma kur ta bën. Kush mërzitet mas shumë ti? A je lirë? Po, e lirë. Lirë, a? E lirë. Mirë. Kanagjegjit. Kështu, a di që për thunë një është trajt, është nuk është trajt. Lirë është me të lirë. Krejt mërzitën, jena shumë të lidhë familjarisht, për një me. Nëse tash kushtrimi prej që u martu vlau, a i ka dalë në banesën e vetë, po shqyqër jena ofër që aty, edhe kojshi, edhe vlau. A dhe më thunë këj burri leartës, se na me hem në spidi shdo Burri leartës. Portalet të njojnë për leartës na. Po, Burri leartës ku ka do, a? U do për neve, shkojnë banesë Për latën vetë. me sana ja. Jo, vëlla. U dajtën para se mu për leo. Ma hjet, a? Jo, se s'na njës kanë për shku folin për largë. palidhe, seriozisht e Ingji. Po thonë që leartë, jo ta shumë një bëhe famshme me portale, po fitoj ma shumë me klikime, tha, për dalim bukton. Së është e vërtit, a? Ja. Tash po mënoj që jeni do, a më shumë për të merë malli për matinin? Sa së njonin pini pa e mesën si ki, a dy qikat e njomzës? Valla Valen, s'po du me thonë këtë farë përgjigjen klishe kështu, veç se cili e ka venin e vetë. Mesat mu kam bo, harroj që i ka mesa se mu kam bo si motra. Jënë rrit, po e matini pak na ka fresku, ashtu pak se i vogël. Edhe nështë ta që s'pe kena mbanis, me nëzi po presi mu qu, edhe jam me arë leartat, e na janë me shku të learta, me lujt me të, mu knaq me të. Po për ndryshe për me nuk mi do, se cili e ka dashnin e vetë. Mesat, sa vjetin bo që po thujen rritë? Mesa e madhe 14 vjetë, Mashallah. mesa e 12. E njomza do këtë ala vetë pa martu, plus qikat ju pas kënë rritë, plus shuet ka ju me bo tamin qikat si motra. ju familjarisht për ndo këtë i kini në gjenë, vishë rriti, dhe dikuj edhe ju në ale. Tani të poshtë. Edhe këtë bëj njësoj. Nështë Shtu dhe dhe gjeni. sot bëj ja 6 generata, mas nëj bëj këtë, shueti ti, fmi tu njësoj, dojnë motrat e shuetit këtë, si motrat Mustafa. Ishallah e kena, ishallah i njojna momit. Për më ngja mamit, a du të me bo në i kësi operacion plastik, se s'pë bon më konë mesafir dhe me smi vetë. Për mu po me nënëm? Me bone, po. Ola njëherë se kam plan me bo si jem pak e re, jo për diçka tjetër, po në qatë moment që shoh që kam nevoj me bo, nuk jam kundër. Dhe me thonë është mirë me bua, po na mas... Se keq. Unë nisan s'me kuptoj, na pare për pare me shtip, pse me bo operacion plastikës, pse mes me bo operacion të hekrit? Ma si s'ka vala se me që ata e bojna. Ma qëndrush, Na femnat edhe gjithë që ka bojna. edhe me dhënë pare dhe me shtip plastikë në trup, ma lef, hekër la. As nuk prishet, as nuk. Se kam balo të më valojnë se edhe hekër, se këqyrim. Ti për vete ja ki blema si burri leartës, për thamë, kushtrimi. Sa pshes na qëtë guja me thonë kushtrimi. Po dhe. Edhe lumin e përshëndesim shumë, dy vllaznit e Ngjelushës. A keni bo pasuni vllat, kanë bletë shtëpia, banesa, Najsana? Jo, vllanë me nonën me babën, hala që aty. Po s'keni ble Najsan ma herë që kur deltin buktone me kalzë drejten? Musë më ka kallëzut, pak tërën e kur gjo nuk di. Do më thonë, ala kur gjo s'ki isa? Ja. Tash me darsma që për këtana, baba ki e blenë vetë, me pare darsmave. Ma mirë me ble vetë, valla. Me punu në bile e kam temën. A Mirë është edhe baba me ta ble, po edhe vetë me ble mirë. A jesh mirë me punu me darsma? Mirë Si po, vjetë ki nisë? unë si vjetë këm nisë, po hala nuk e këm kuptu normal esencën me performu me një aheng familjar, se për i me shumë përgjithësi. Shka ish ma zërë? Ma zërë, gjithë shka zërë, edhe gjithë shka letë me një anë tjetër. Patë mirësisht për mua është që nuk kam qenë vetë, kam qenë gjithmonë me mamin, edhe ato sikletet ma të mdoja më ka bu mi të i kalu, na i herë me hajgare, në herë të mbërtit në i sen, po kryesisht ka qenë eksperiencë shumë e mirë edhe menoj që me Shka problem, përvojën. se delen koncerte këto në kongën mund të playback. Shka ish problem ma shumë ndorëse? Në herë të para, e Mas harrejsha pare se di- tekstin shumë. A tekstin? E harrejsha dhe një tekst që në 7 ditën e kom knu që atë kongë dhe e di pa tjetër në gjomë me në vetën e kënoj që atë kongë. Kur dhe qa për para me shak mikrofonin, a bësha, mam nuk jem të edit kongën. Me që ka e të folë, që shpeden kongën. Po normal që u doke, se në momentin që fillojke, une, ajo konga hec ke shkojke, po... Na konë të ri përgatit që një tekst me dalë me bo humor para publikut, tu bo me dalë, ku asë një fjallës më kujto ke jetë që këshim përgatit. Unë që kongën tem nuk e disha, tekstin e kongës tem nuk e disha. Emocionën të bëshin të vetën, po normal,
se cila natë ma Ti mirë, po ma thua është mirë. kallaj se në kratë nonës, po a ish zërë më konë edhe kështu përgjithësi dhe më thonë e tha, po sa është zërë me najtë në kratë shëretit? Shumë. A është zërë? Shumë A zërë. pi pranon edhe ti? Normal. A pëshesha ka ik mamuti, të disa vjetë. Jo, dim se po thëmë zërë Ska se... mujtë mi bojtaj. Pa do është diçka, po në momentin që del me knu me mamin, vokali saj dallohet. Po. Qoftë për teknikës që shkënon, qoftë prej vetë vokalit. Mos flasim për mu që jem një fillestare dhe shumë sene nuk di. E me knu me to, zërë shumë, po me një anë mirë se të sfidon. Edhe kur të sfidon, gjithmonë ki qef me pa vetën për të përmirësu, me hecë ma shumë. Na për Zot do t'ja lojmë publikut me vlerësu se sonte do ta bëjmë promovim për herë të parë një duet të cilin e kanë bo së bashku non e bi, është incizu këtu në studiot e First Channel për produksionin Vizioni Libonia, i cili gjithë Përshëndesim programin, i cili është dhe produksioni i cili kujdeset për këngët, karrierën, albumet e shëretës me vitet tona, tash edhe Tengjit. Po para se me shku me këngën, që do t'jipet për herë të parë, si vjetë. Do t'jetë dhërat, sepse është këngë që do të shfaqet për vitin e ri, por na do t'a bujmë dhërat sonte në prallë me Tupan me qitë për herë të parë në televizion, po mas paj do shkoj me një pikë të humorit me Gulle. Lëftojmë s'ke. Mirë mroma. Mirë mroma të rëllavic. Shpa tripa kokës së s'ko kemi s'koj, as lelek. Se po kalone, se po ka për e cene. Mirë, jo. Mirë mroma shkurë të gashi. Ajni mirë. Pas kanë gjyros flok të rëllavic, a? Në bardha i ku bo. A, bravo. Tamam bjëndirë mu bo. Pas si shërit e belulli krejt po dogish, po më doget në hapa sigur të jetë shku të rëllavic. Ku kesh të regu zëtëri të rëllavic, që shina kon të e pi atë cigarin. E kom gëre njerë, thellë. Shuk i shkon. E mora shkrep zën të rëllavic e kolla njerë, ta një apet e ngreha. O, qash lezesh me kingejën e parë, me kishtin tripa orkestrat. E me pas... Të rëllavic me pas ngre për e një me. Unë veç jam të regu që që e kom ngre. E kom ngre për s'dyt për e një me. Për jeton e të rëllavic. Qoni e lujta, këtë të rëllavic të flutërut, hinan të ripa të Shqiponjës të rëllavic. Në qatë në zetë aroma ma kape cigarën, tja ka fut 5 tima me një herë. Të rëllavic vesh kërët ka hi edhe në të ripa të Shqiponjës, zdike që ka me bo, as me flutërut të më ka gjutë të më ka hinë të rëpë. A për dine e fori a që shë 2 në 1, do më thonë 2 të rupa në 1 Shqiponje me një kry kënej, një kry Romës kënej të rëllavic. Edhe o bëne me Shqiponja me 2 kërejna të rëllavic, veç kërë kom pas të dosh me flotëru të rëllavic, Roma vija nisi veç më dog nej, thashe Ramo, come back, o këty të rëllavic atat në gjanë. Tja këna nisi me flotëru, para mena për shqiptari këryt e ka të fort të rëllavic. Se me pas këryt e buti, mire dhe vesh. Roma theke unë e pëdu që kënej me flutëru, unë e thesha pëdu që kënej me flutëru, se Gjergje Fishta ka thonë, 2 shqiptari, të një shkajsh mi kënej të rëllavic, ka njerë. Ka një shkajsh mi, ka njerë kënej të rëllavic. A bëde me marrë veshë, që shto. O kënaq me të rëllavic. Edhe mas në kone Skanderbeut, janë se me peja të heret najna në të rend me Shqiponje. Që? Pasha babën tem shku më në këruj e veç kër e kina po marigona. Tha, hajde që ka të rëllavic, ja mas pari të rëllavic të flutëru, të shku ka marigona, pesho me Skanderbeut në kale, të prinë se ma fërt koq. Edhe të rëllavic, na u emocionum kër e pom zëtëri komandant Skanderbeut, pe përshëndet me mire dita komandant e veç kër të në lepin se ma fërë këq. Këllup! U lepitëm, tha rënë më slevrit në Skanderbeut e nëzirë, iPhone-in tha një selfie. Që rëp një selfie të rëllavic me neve, tha perej ditë e sodit.
Tha që kjo ka më konë simboli unë këmbëtar shqiptarë. Thash, o kry komandant, e gjë me ta ka thirë marigonën. Tja ka njësë marigona, ka shtëri një farë së frabezit këqë të rëllavisë, na shtëri të neve tja ka njësë me na kep me gjilpon. Qkërëp, ketë shoshe ka bo romën bëhë të shku me gjilpon të rëllavisë. A mu së më dhem ka zonej fort si gjoja të rëllavisë, edhe isha i nëzit, e të rëllavisë të bënëm të famë shumë na, e tja nësëm gjdo shtëpi shqiptari me valu, në për flamuj, në për kësisane, pasha babën tem vesh kër e kena po Ismail Qemojlin. Tha, sot kena me shpoll pavarësi në Shqipëris me 28 nëntor 1912, apo të rëllavisë. 1912, ja ka njës me në valu që është të rëllavisë. Unë apet u dërësha u mojsha, Romën kër ta ka kop tugi. Të boj i beret të rëllavisë, une jë mësu, më sil kështu të rëllavisë, për para kër e lusha Golubin Karekanat, besha kështu më tha, dhe qysh pa nuk predi, besha këtë sil të rëllavisë, edhe jëm adaptu. E veç kër ka artë nesërit Isa Boletini. Nuk e ki ranë. Pasha babën tempë, që kërë perdha të. Ta mirë dita, unë jam Isa Boletini pe Prishtine, e vesh që ka kopë më steqe, që kërap të po, që kërëp të drejtoj të përpjet, ta ka hek jakë në të rëllavisë, që kërëp në më steqe e vjerri, ka plisin, që këllëp kënejnë më steqe, erte flamuri, ka pe ka flamurin të rëllavisë, të emocionu, për dënë me pus flamurin, janis me kaj. Ta shka dal is hebur më skoj se dit e molle ësët, u tha të rëllavis nuk jëm të kajtë. Tha sytë lët jenë të mqice era konve për të prishka. Tha shtë rëllavis djej ka la kom dhe të Roma, po je vënuni dhe e komedit jo tugi jo sene, e që shtë të rëllavis të bënëm na shumë të famë shumë në për shqiptari. Shqipulnje me dukrena në gjdo shtëpi shqiptari të rëllavis. Veç, kër e këna po të rëllavis qaq yllat të mëdha ju bënëm në për shqiptari, në ingollë një yllin kry. Që kërëp të rëllavis, mu një asi spici, Romos një spezin kry, thanë me mo një muja, 3-4 vjeta, 7-4-50 vjeta, që shto dishka. Unë e i qëndëresha për veti, i qëndërova një 3-4 dita, 4-50 vjeta, që shto Romosën e dërejke. Edhe qysh me hek, nuk mushme me hek, kërë qysh aty yllin të rëllavit. Dikon mas një 50 vjetë e ka vuni viteve 90, të një farë doktore Salihin Tiran. Shkum të rëllavit. Mu ma heke shumë letë, se unë të rëllavit, abëdën, me operacion, për erë puna të Roma nuk e del ka kryt e forta i të rëllavit. I kështi rojt fella i farylli, edhe me në dzit dikur ja heke, pa pe të Roma ishke problemi të rëllavit, i del që ndo asi yllat vogël, do këse, a përdi që dojnë do kapillat vogël lullëv që dojnë. I del që ja hek shaj, natë unë një 4, 5, 6, 7, 9 vjetë, i del që në qashtu, masi u bo lufta në Kosovë, kry, Roma erë në Kosovë. Mas luftës një 4, 5, 6, 8 vjetë që shto. Të rëllavic, ju rritën ata yllat, ju bënë një 5, 6 yllat, problem ja hek, më s'ka tërk që ja hek që thonjë. Ja hekim. Pasha babën tem jo. Edhe pëthon që pëllet flamuj në botës kanë Shqiponje. Shqiponje dhe vërtet ka vetëm flamuri Kuqazi. Gullë patriot. Edhe Serbia thëjke edhe na kena Shqiponje në flamur, po jo të rëllavic. Në flamur të Serbis është sorë. Amo e kanë mush botox, se kërë Kim Kardashiani të rëllavic. Natën e mirë, kalom që i mirë, pole i bën shkur të gashit. Natën e mirë të rëllavic.